Kisha se Kristi po thoshte për largimin e të rinjve nga Shqipëria. Dua të them se jam një re e cila jam rikthyer në Korçë pasi kam qenë studente në Akademinë e Arteve, edhe më vonë kam qenë pjesë e Portokallisë. Është një mundësi shumë e mirë për të rikthyer në qytetet e vogla nëse flasim për Korçën sidomos, që ka shumë mundësira. Teatri Korçës është duke punuar shumë mirë, edhe ne gjejmë veten, kemi regjisor të huaj që vinë, punojmë, nuk ndjehemi as pak provincial, edhe për këtë ndjehem shumë mirë dhe shumë e fat. Por doja të bëja një pyetje. Sa është mundësia që ne aktorët mund të kemi, ose ne artistët mund të kemi statusin artistëve? Që ne të kemi një lloj tjetër pagese, jo si nën punës të thjeshtë. Unë kam pas një luftë historike me komunitetin teatror në vitin 1999, pikërisht për këtë, sepse unë kam mbroja dhe mbroj bindjen që aktorët e teatrore nuk janë rrogtarë, nuk janë në punës, nuk janë dhe është e pa konceptueshme që aktorët paguhen njësoj, gjithë me rrog, si ata specialistët e ujësjellësit. Kështu që në këtë rast jam komplet me ty. Nga ana tjetër, kjo nuk është çështja e statusit të artistit, se çdo më thon statusi i artistit. Përsëri kur vjen puna pastaj te statusi i artistit, ne krijojmë prap një uniformitet. Kjo është çështja e performancës, e kontributit, e sa bën ti dhe sa bën dikush tjetër. Edhe dikush tjetër, dikush tjetër. Se tjetër një aktore apo një aktor që ka rolet kryesore të vitit në teatrin e Korçës, tjetër dikush që ka role dytësore, apo tjetër dikush tjetër që është atje dhe hynë e delë në skenë si figurant. Nuk mund paguhet njësoj. Dhe prandaj unë kam qenë gjithmonë i bindur që këtu duhet punuar me projekte, jo me sistemin komunist. Por me projekte. Dhe në bazë projekteve, kush është i zoti dhe kush ka më shumë dhe kush jep më shumë, kush harxhon më shumë energji, kush sjell më shumë spektator, sepse ai është në rolin kryesor, duhet marrë më shumë. Është shumë e qartë kjo gjë. Ne jemi tani në fazën që do të hapim një tjetër kapitull me shëndetësinë. Sepse unë e kam thënë gjithmonë që nëse duam të kemi një sistem shëndetësor ku mjekët, infermierët në spitale publike janë të motivuar njësoj si në struktura private, duhet të heqim dorë nga pagat uniforme. Dhe duhet paguem si pas performancës. Natyrisht ka një pjesë që bëjnë të njëta gjëra. Nëse duam që fenomenin e tires, që për mua nuk përfaqëson komunitetin e mjekëve dhe infermierëve, po përfaqëson një sëmundje brenda sistemit shëndetësor. Është një sëmundje, është e kotë ta diskutojmë dhe ta mohojmë. Dhe është një sëmundje që nuk mund të shërohet thjesht dhe vetëm duke pritur që njerëzit denoncojnë, apo thjesht dhe vetëm duke marrë tiren duke quar në burg, e duke i thënë tjerëve në burg do përfundoni të gjithë ju që bëni si tirja, sepse ashtu do përfundojnë, por duke krijuar nga ana tjetër motivimin brenda sistemit. Tani, po flisim për para me djalin që bëri pyetjen për oligarkët edhe për privatin edhe për publikun. Sistemi shëndetësor turk, i cili për para reformës ka qenë një nga sistemet më të dopta dhe më të korruptuara shëndetësore në gjithë hemisferën tonë, është sot një nga sistemet më ekselente
botërisht të kualifikuar, e ka bazën e suksesit vetë tek partneriteti publik-privat. Nuk e di sa jeni ndjeni ju, e dini ju që sistemet spitale publike turke menaxhohen nga kompanitë private, nuk menaxhohen nga shteti? Qa do të thot menaxhohen nga kompanitë private? Jo që kompanitë private caktojnë mjekët, jo që kompanitë private caktojnë infermierët, jo që kompanitë private drejtojnë shefat e pavione, absolutisht jo. Gjithë pjesa e kujdesit shëndetësor është drejt për drejt e varur nga shteti, nga autoritetet shëndetësore, nga ministria shëndetësisë, nga gjithë. Mama e gjithë pjesa që ka të bëjë me infrastrukturën, pra godina, ngroja, ftoja, kateringu, çarçafët, krevatët, aparaturat, funksionoi, s'funksionoi, rezonanca, kjo është komplet privat. Dhe këto kompani private janë kompanitë që ndërtojnë spitalet dhe që administrojnë spitalet. Pra janë në thonjza oligarkët që i ndërtojnë dhe administrojnë spitalet nga vipamja e logistikës, dhe shteti ju paguan atyre në vite investimin për godinën dhe ju jep kontributin financiar për gjithë shpenzimet e logistikës. Ndërsa mjekët janë të paguar nga shteti, janë të varur nga sistemi tyre i brendshëm. Pra, shefi i pavionit dhe drejtusi i përgjithshëm i trupës janë njësoj si të ishin në spital privat. Nga vipamja e administrimit të ardhurave në dispozicion. Dhe një mjek që bën 10 operacione nuk paguhet njësoj si mjek që bën një operacion. Një mjek që rri më shumë jashtë orarit nuk paguhet njësoj si një mjek që ikën në orar. Dhe një sër kritere tjera. Kështu që ne duhet jemi qartë që ne kemi ndryuar sistemin. Ne kemi zgjedhur një sistem që nuk mund ta përjashtoj dhe as nuk duhet ta godas. Po përkundrazi, duhet ta integroj dhe duhet ta shfrytëzoj të gjithë fuqinë e sektorit privat. Gjithmonë me një qartësi, sektori privat ka interesin privat. Sektori publik ka interesin publik. Dhe në këtë partneritet harmonizohen interesat. Se sigurisht që ai privati duhet ketë interes që të vi, se nuk vjen për të bërë bamirësi. Dhe për të kthyer tek teatri. Sot Korça ka një nga teatrot më të bukur në rajon. Deri dje ishte një frigorifer. Një frigorifer ku futesh atje edhe duhet rrije i mbështjell, duhet të shpresoje që të mos vije në një kohë kur temperaturat ishin shumë të ulta. Pa llogaritur kushtet e skenës, pa llogaritur gjithë ato të tjera. Dhe është absolutisht logjike që të lësh Tiranën dhe të vish në Korç, sepse praktikisht nuk ka asnjë ndryshim. Madje edhe krahasuar me Arturbinën, teatri i Korçës është më i bukur. Pra është teatri më i bukur në Shqipëri. Në vipamja e çështja pastaj e produksioneve dhe çështja e pagesave, unë mendoj që është e zgjidhur në sensin e parimit. Duhet që kush jep më shumë të paguhet më shumë, pa diskutim. Maksim. Vetëm duhet të hapësh pak mikrofonin se. Po tani dëgjojmë. Po, përshëndetje. Më erdhi mirë në fakt që u kthyet përsëri tek shëndetësia, pastaj kaluat prapë tek teatri, por më erdhi mirë që u kthyet te shëndetësia.
është një fushë që ka patur vështirësitë veta, sidomos këtë vit që ka qenë shumë i vështirë, ne kemi vazhduar domethënë përsëri të ofrojmë shërbimet në të njëjtën mënyrë siç kemi ofruar edhe më përpara. Dhe ishin interesante ato mendimet në lidhje me të ardhmen e riorganizimin e shërbimit shëndetësor. Unë gjeta këtu një pyetje për një çështje të rëndësishme që ka të bëjë me zhvillimin profesional të ofruesve të shërbimit shëndetësor, jo vetëm të mjekëve. Si do gjendet, ku do gjendet zhvillimi i profesional i ofruesve të shërbimit në lidhje me këtë mënyrën e re të organizimit? Është shumë i rëndësishëm për të ofruar një shërbim cilësor për komunitetin, si dhe për të rritur gamën e ndëryrjeve apo shërbimeve shëndetësore që ofrohen. Njerëzit kanë nevojë të marrin afër vendit ku jetojnë këto lloj shërbimesh, por këto lloj shërbimesh janë dhe këto aftësimi profesional është i standardizuar tashmë, domethënë kryhet në institucione, në shkolla të caktuara në Europë. Për ne ndoshta është pak e vështirë për t'i aksesuar. Do ketë si është menduar kjo, domethënë. Faleminderit, shumë faleminderit. Spari më vjen mirë që me pranin këtu nga ana jote, dhe shumë respekt për ty, më hape një shtek tjetër që të them, të kujtoj diçka që sot mund duket madje e panevojshme për të përmendur, por faktikisht është diçka që e kemi sot se kishim dje. Sot kemi një në Korçë një maternitet model, apo jo? Dhe jo vetëm kemi një maternitet model, por që nuk e kishim, por maternitetin e vjetër, godinën e maternitetit vjetër, e kemi kthyer në kantier për një qendër të re të zhvillimit turizmit në atë zinxhirin e qendrave të zhvillimit turizmit që po bën Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Pra, shfrytëzoj rastin për ta përsëritur që në pamjen e infrastrukturës shëndetësore ne kemi bërë një kapërcim të jashtëzakonshëm krahasuar me 7 vite më parë. Nga i pamja e menaxhimit brenda për brenda sistemit shëndetësor, ne tani i kemi kushtet që të bëjmë këtë kapërcim, sepse në kushtet kur s'kishim as infrastrukturë, s'kishim as gjë tjetër në spitale përveç mjekëve dhe devocionit tyre dhe pasionit të profesionistëve që në kushte absolutisht të pa imagjinueshme jepnin shërbime, shpëtonin jetë, kuronin njerëz. Sot kemi një sistem që përsëri është si ato karabinat e rindërtimit. Pra është ende për tu plotësuar. Dhe ajo që unë mendoj që është vlera më e madhe e shtuar që do si spitali Rana Alifieri është pikërisht kjo. Transferimi i dijes. Ne do ndërtojmë, ka filluar ndërtimi i spitalit, por ajo që është për mua më e rëndësishme është që spitali nuk do të jetë një godinë e mirë pajisur që do të na dorëzohet që është ditën e parë, por do të jetë një godinë e mirë pajisur dhe me një staf menaxhimi dhe një staf mjekësor drejtimi nga Turqia që do të shërbej për një periudhë tranzicioni për të transferuar dijen tek ne. Pra, qoftë në aspektin e menaxhimit, qoftë në aspektin e gjithë proceseve që kanë bërë me kujdesin dhe përdesin shëndetësor. Dhe nga ana tjetër, autonomia spitalore kërkon, ju e dini më mirë se unë e kam mësuar nga ju, kërkon që të kesh një përgatitje paraprake disa vjeçare për gjitha protokollet dhe për kostimin e të gjitha proceseve, në mënyrë që në momentin që e kalon
një pjesë të madhe të përgjegjësisë menaxhimit. Tek të tjerët, shteti të ketë mundësinë e një kontrolli dhe të mos bjeri pre e abuzimeve me kostot. Kështu që baza është vendosur, problemi ynë themelor në të gjitha fushat është dia dhe marja e këtyre dijeve në forma të tilla, si kjo që po bëjmë me spitalin rajonal të Fierit, është pjesë e asaj që ne duam ta bëjmë gjithmonë më shumë me sa më shumë partner. Në një nga lagjet e ndërtimit në Tiranë, ne do të sjellim Ecole 42, që është një nga shkollat e epokës së re dhe e cila është shkollë për inovacionin, por është një shkollë që i ka të gjitha ndryshe, edhe kurikulat, edhe metodikën e të mësuarit, edhe të gjitha. Kështu që me të tilla zgjedhje dhe përmes instrumentave të tillë që sjellin energji të reja dhe hapin rrugë të reja brenda sistemeve, besoj që ne do të mund të kompensojmë në kohë të arsyeshme edhe ato poshtëllojet që përmende, sepse është e vërtet që ne kemi një shkollë me traditë goxha të mirë dhe gjithmonë me student shumë të mirë mjekësie. Kemi një sistem të formimit të infermierëve që është një sistem i mirë, përderisa edhe kur shkojnë jashtë janë të mirëpritur dhe integrohen pavëshirësi. Ndërsa në pjesën e dijes për menaxhimin e sistemeve tona nivele të ndryshme të sistemit tonë shëndetësor, jemi më mbrapa. Kjo është pak po e sigurt dhe në këtë drejtim në mundohemi të kompensojmë duke marrë eksperienca të tjerëve, po në mënyrë të drejtë për drejtë këtu. T'ja fjallën pak arkitektës sëre që ka bërë disa spektakle dizajni në bujtina dhe hotelet e rinjë të Korçës. Përshëndetje. Unë faktikisht kisha një pyetje që nuk lidhet drejt për së drejti me punën time. Ju besoj e prekë dhe nga afër zhvillimin që ka patur Korça në drejtim të investimeve dhe infrastrukturës. Pyetja ime më konkrete është kjo, duke qenë gjithmonë në kontakt të vazhdueshëm me investitorin, që në rastin e Korçës janë më tepër hotelet dhe bujtinat, doja të pyesa cili është plani konkret për të ardhmen, sepse besoj me zhvillimin kaq të shpejt dhe ndërtimin e vazhdueshëm të hoteleve dhe bujtinave do të vi një pikë që do duhet një zgjidhje për sjelljen edhe të turistëve të huaj drejt Korçës, ose më sakt drejt, konkretisht drejt Korçës. Në që sens? Në sensin që a do të ketë një plan për sjelljen e turistëve të huaj këtu? Tani, faleminderit. E para gjë është që ne kemi bërë, mendoj unë, kemi bërë diçka që do t'japi goxha rezultat hap pas hapi, po presim goxha rezultat nga zerimi i taksës së fitimit dhe zerimi të VSH-s për të gjitha bizneset që kanë një xhiro deri në $100,000 në vit, dhe nga zerimi i taksës së fitimit për të gjitha bizneset që kanë një xhiro deri në $140,000 në vit. Është një mas që nuk e ka askush në rajon. Në Europë jo e jo, se aty taksat janë ku e ku më të larta. Dhe është një mas që kërcënohet
seriozisht nga ideja të kthehemi prapë tek taksa e shesh, po është një kërcënim që do mbetet në tentativë sepse nuk diskutohet që nuk do t'i jepet mundësia atyre që ta vënë në jetë. Ndërkohë që për hotelerin, edhe për atë pjesë të hotelerisë që është përtej limitit të $140,000, pra që është biznesi madh, ne kemi një TVSH që është 6%. Dhe faktikisht është një mas që është kërkuar kohën parë me insistim nga gjithë komuniteti dhe ata donin 8 dhe ne arritëm në përfundimin që mund të shkojmë në 6%. Tani, për te i kësaj, kjo për të thënë që baza për të ndërtuar bujtina është fantastike. Është fantastike. Sepse bëhet fjalë për një biznes familjar, në rastet kur janë struktura shpish, që pa tjetër i jep familjes mbrapsht më shumë se sa çdo punë që do bënin emigracion nëse do ishte një punë e zakonshme. Pa diskutim. Siç është e njëjta gjë për bujtinat e agroturizmit në fshat, ku me kursimin e emigracionit kthimi një shtëpie në bujtinë në një zonë sa do të largët, duke plotësuar parametrat për që agroturizëm, është 100% e analizuar duke bërë të gjithë përshkallëzimin e llogarive me të ardhurat e migrantëve nga punët e zakonshme, nuk flas për emigrantë që janë në punë që janë të paguara më shumë se sa të gjithë tjerëve, është e ardhur më e lartë. Tani përsa i përket Korçës, Korça sot Korça ka hyrë në një fazë që nuk do ketë më problemin a do ketë turist. Nuk kam më Korça këtë problem. Korça ka hyrë në një fazë që do ketë problemin si do t'i përballoj turist. Dhe mendoj që ne kemi dhe disa ndërhyrje të tjera për të bërë këtu. Mendoj që ndërhyrja për të krijuar rezortin e parë të skive në Shqipëri, në zonën lartë në Nikolic, është një ndërhyrje që do të sjelli shumë më tepër, por është e frikshme si ndërhyrje pikërisht se unë kam parë një pistë skish që është modeste, nga i pamja e aftësive akomoduse flasë, të këtu afer, që ajo është përmbytur nga kërkesat dhe nga... Dhe në studimin që patëm bërë atëhere, që pastaj bile e kemi zeduar me Nikon, jemi mahnitur që janë afro 100.000 shqiptarë, afro 100.000 shqiptarë, imaginoni në këtë vënd ku po të hapësh rrjetet sociale dhe po të hapësh kanalet televizive, do shofësh dhe do dëgjosh gjëra që ta bëjnë vendin të tepërt. E imagjinoni që të ketë 100.000 shqiptarë që shkojnë në rezorte dimërore skish çdo vit? Afro 100.000. Është statistik, nuk është opinion. Pra, shqiptar Shqipërie, nuk flas për Kosovë apo nuk flas për që është, pra, që janë njerëz të cilët shpenzojnë dhe pa llogaritur këtu se çfarë mund të sjell Korça të huaj sot. Ju i keni provat me festën e birës. Festa e birës filloi si fest lokale dhe u kthye në një destinacion ndërkombëtar me të tjerë që vinin nga Greqia, nga Maqedonia e Veriut dhe nga Mëtutje për të marrë pjesë te festa e birës, si pastaj u detyruat ta zjeroni në ditë ku diun. Pra, sfida këtu është si do përballohet kërkesa. Sidomos
në periudhën e fundjavës, sidomos periudhën e fundjavës. Nga ana tjetër, si do zgjerohet koha e qëndrimit për mos ardhur thjesht në fundjavë, por për të ardhur një kohë më të gjatë. Edhe se dëgjova Sotirajin që tha që është problem se na marrim unë sot për shkak të gëzova se ishte njëri që duhet vinë në Korçë, doon duhet të ishte diku tjetër me detyrën në fakt, detyrë partie. Se në fundjavë duhen bërë detyrat e partisë, edhe unë e rastisë mora vesh që kishte dashur vinë në Korçë, po s'kishte gjetur vend. Kështu që do detyrohet të shkojë te detyra e partisë tani. Kështu që është një situatë shumë pozitive për Korçën. Pa tjetër që, duke i thënë gjitha këto, s'du të krijoj idenë që këtu s'ka njerës që janë të papunë, që këtu s'ka njerës që vuajnë, që këtu s'ka njerës që janë të mërzitur, që këtu s'ka njerës që janë të shqetsuar, që këtu s'ka njerës që duan t'ikin, s'du të thënë fare këtë. Sepse ka ende këtu dhe kudo një pjesë njerëzish që janë larg këtyre zhvillimeve, që thotë po mi më dakord, u bë ajo, u bë kjo, po unë ku jam këtu?